Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbulohet lëngu natural që u lëdukshëm tensionin e lartë në pak minuta. Reputacioni pa favorshëm i hipertensionit i detyrohet efekteve të ti të mpikse së gjakut, Kjo sepse presioni që t'i kalon një prakt të caktuar mund të shkaktoj këputje brënda enove të gjakut. Shkaqet kryesore të problemit përfshin mungesën e stërvitjes dhe mbi peshen, por një hulum tim implikoj ushqimin si një ndikues të rëndëstishëm në problem. Një pie pasur me kalium mund të ull hipertensioni në një ko të shkurtër. Hulumtimi i kryer të regon të konsumimi i një porcionit të vetëm prej 300 ml lëngë kumbullë rezultoj se dikonte në ullin e ndjeshme të presionit të gjakut gjatë 24 orëve. Studiuesit vunë në duke se efekti ishte më i theksuar të këtë rriturit e moshuar. Studimi u kryet duke përdorur një varietet japones të kumbullave të njohura si Queen Garnet, i cili ka nivele jashtëzakonisht të larta të antokianinës. Antokianina, një antioksidant i fuqishëm, besohet të jetë përgjegjës për ulljet e theksuara të presionit të gjakut. Dëshmit po rriten se dietat po theksojnë këto kimikate, ofrojnë përfitimet të gjëra shëndetsore. Këto përfshinë për mjërstime në metabolizmin e glukozës dhe reduktime të konsiderueshme të inflamacioni dhe obezitetit. Ndryshe në gjuhën tonë, këto kumbula njën si kumbulat në njërë vishnje. Pak njërës dhe dinë që këtë qaj ullë presionin e lartë të gjakutë, pje një mëngjes në vënd të kafes. Nëse jeni duke kërkuar një mënyr për të ullur presionin e gjakut, pa i lache nutricionistë të thonë se qaj i biskusit është të zgjidhja. Kafja mund të rrisë presionin dhe më shpesh është pikërisht pia të cilën e pim sa po të ngrijemi. Nëse e zëvëndësonja të me qaj i biskusit, ju jeni duke i bërë një shërim të madhë shëndetit uaj. Studimet kanë treguar se qaj hibiskus ullë presionin e gjakut të kënjërzi që janë në hipertension ose në fazën e parë të presionit të lartë të gjakut. Qaj hibiskusit ullë presionin e gjakut dhe studimet kanë treguar se tre filgjan të këti qaj mund të kenë efekt të butë Kundër hipertensionit, kështu ka thërë nutricionistja lauren, shkencëtarë thonë se qaj hibiskusit vepron kundër tensionit të lartë të gjakut. Mirë po, është reguar se efektit ti rëndimon në parendalimin e tensionit të lartë arterial i cili konsiston në vazdo dilatim ose ndryshe gjërim të enove të gjakut për një efekt shtes të dobishëm. Ftojni këtë qaj dhe shtoni pak lëngë shege ose manafera të plota të kësaj frute të dobishme. Për të ullur tensionin duhet të bini në pesh, të ullni stasin e kripës që konsumoni, të bëni stërvitje dhe të hani shëndetshëm. Të gjitha këtë të dhëna të regojnë se ju shtoni edhe qaj në hibiskusit në rutinën të editore dhe do të merni më shumë përfitime nga qëfare kishit me nduar. Kjo është pia e cila ullë tensionin e gjakut dhe mba nën në kontrol hipertensionin. Panjari është i pasur me nitrate dhe një nga vetit e ti kuruese lidhet me aftëstin për të ullur tensionin e lartë të gjakut konsumimi i lëngu të panxarit apo i ushqimeve të tjera, të cilat janë të pasura me nitrat, mund të jenë një alternative mirë për trajtimin e hipertensionit. Ky është një përfundim i nxjerr nga studiuesit britanik, të cilët kanë parë dhe studiuar efektin e nitrateve mbi presionin e gjakut tek mint dhe tek njerëzit që vuanin nga hipertensioni. Shkencëtarët kanë zbuluar se konsumi i përditshëm i lëngut të panxharit të sheqerit ul tensionin e gjakut. Hipertensioni është një sëmundje e rrezikshme që rrit mundësin për të pasur infarkt në zemër të kënjërzit të cilët vuajnë prej saj. Edhe studimet e më pashme kanë të reguar se konsumimi i 500 ml lëng pangjari ndihmon në ullin e tensionit të gjakut gjatë 24 orëve në vijim. Me gjitha të, studimi fundit ka synuar të zbuloj nëse i njëti efekt përsa i përket hipertensionit mund të përftohet edhe nga konsumimi i një sasje më të vogël. Studiuesit ka në rritur në përfundimin se konsumi edhe 100 ml lëngë panxari në ditë, pra një gotuj, ndihmon në ullin e tensionit të gjakut edhe mbajtjen e ti në nivele normale brënda harkut kohor të 13 orëve. Autorët kujtojnë se nitrati që gjendet të këdisa ushqime duke përfshirë panxarin, selinon, marullet, spinacin, preshin, majdanozin dhe lakrën. Këto janë tri pemët frutore të cilat, ullin shtypjen e gjakut. Kur kemi ngriti të shtypjes të gjakut, gjëja e parë për të cilën duhet të bëni, është regullimi i regjimit ushqimor. Ekspertët për fillim rekomandojnë të përkufizoni kripën dhe të hani më shumë pëmë dhe perime organike. Hullum time të regojnë që disa loje pëmësh janë një lache të shkëllqyera naturale kunder hipertensionit. Më së shumë të rekomandohen shalqiri, kivi dhe pëmët me kokra. Shalqiri, Citrulina nga shalqiri ndihmon në regullimin e shtypjes e lartë të gjakut. Aminothartira të cilën e përmban shalqeri ndikon trupin që të prodhoj azot monoksidin, gaz i cili relakson e në të gjaku dhe ndikon në fleksibilitetin e arterjeve. Në këtë mënyrë ju sigurohet qarkudhimi liri gjakut dhe ullje e shtypje të gjakut. Kivi Hulumtimet kanë treguar që nëse ha një tre kivi në dit, gjatë të tjavësh, do të arrini të reguloni hipertensionin sistolik dhe diastolik. Kivi me sukses ullë tensionin e lartë sepse përmban vitaminën C, Pemët me kokra Pemët me kokra si dredëza dhe boronicat përmbajnë antioksidant dhe janë një ilaq i shkëllqyëshëm natural kundër shtypjes të gjakut. Hulumtimi i bërë në 34.000 njërës të cilët kanë marë, këtë bashkim kanë rezik më të ullët të sëmuren nga hipertensioni. Posë ndryshimit të regjimit ushqimor, rekomandohë që regullisht të ushtroni në mënyrë që të pengoni shtypjen e lartë të gjakut ekspertët theksojnë që personi i rritur në javë duhet të ushtroj 2 orë e 30 minuta. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Për të marë edhe trajtimin e duhur në lidhje me problemin tuaj, Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon në tonë, shpërndajnë e këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët uaj. Falemin derit.